Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën H. H e madhe e shtypit dhe H e vogël e shtypit. Ja ku kemi edhe këtu tek libri një fjalë që fillon me shkronjën H, fjala hën. Kujdes në shqiptimin pra të shkronjës H. Gjithashtu, ju nga grafiku mund të njihni shkronjën H, pra dhe nga gjuhë të tjera që mund të dini në gjuhën e vendit ku jetoni, por kujdes, atje mund të ketë një shqiptim tjetër dhe është një shkronjë ndryshe, kurse në alfabetin e gjuhës shqipe, pra është shkronja H. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës H. Shkronja H e madhe e shtypit dhe H e vogël e shtypit. Të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. Pra të shkronja e dorës, dora nuk shkëputet, H e madhe e dorës dhe shkronja H të vogël të dorës. Le të shohim dhe një fjalë që fillon me shkronjën H. Nga vizatimi, cila është fjala hekur. Le të mendojmë së bashku me mësuesin dhe të gjejmë dhe fjalë të tjera që fillojnë me shkronjën H ose që kanë në trupin e tyre shkronjën H. Fjala hund, thënë fjalën hën, mund të themi fjalën helikopter, ha, quhem. Pra, kujdes në shqiptimin e shkronjës H, në mënyrë që të shkruajmë sakt edhe fjalë të cilat kanë shkronjën H. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin tek libri digital, çfarë na thon fëmijët këtu tek teksti? Unë quhem Hans. Unë jetoj në Hamburg. Po ti si quhesh? Ku jeton? Unë quhem Hana dhe jetoj në Himarë. Po ata si quhen? Ku jetojnë ata? Ata quhen Hana dhe Helidon. Ata jetojnë në Hanover. Shumë bukur. Ja të lexojmë përsëri me mësuesen ato që dëgjuam pak më parë çfarë than fëmijët. Unë quhem Hans. Unë jetoj në Hamburg. Po ti si quhesh? Ku jeton? Unë quhem Hana dhe jetoj në Himarë. Po ata si quhen? Ku jetojnë ata? Ata quhen Hana dhe Helidon. Ata jetojnë në Hanover. Pra, kujtes në shqiptimin e fjalëve, ku e kemi dhe shkronjën H në ngjyrë të kuqe, pra të fjalëve që kanë pra shkronjën H. Tek ushtrimi 1, mësuesi apo i lexon, ju do të gjeni, do të rrethoni dhe më pas do të numëroni sa shkronja H dhe do t'i plotësoni tek teksti. Pra, sa shkronja H të madhe të shtypit dhe H të vogël të shtypit do të gjeni. Hans, kemi të rrethuar pra shkronjën H, helikopter, Helidon, Erjehta, Helik, Quhem, Hamburg, rrotullohet, hana, hekur, hund, himar, hekuros dhe fjala ha. Çfarë vëmbre? Fjala Erjehta, Helidon, Hamburg, himar dhe hana janë shkruar me shkronjën e madhe të shtypit. Emrat e njerëzve Erjehta, Helidon, shkruan me shkronjë të madhe, po ashtu dhe emrat e qyteteve, Hamburg, Himar, shkruen me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2, plotësojmë shkronjën H tek fjalët, në fillim do të plotësojmë shkronjën H të madhe të shtypit, dhe më pas pra me shkronjën H të vogël të shtypit. Duke plotësuar pra me shkronjën H të madhe të shtypit, na formojnë fjalët, të cilat ju do t'i plotësoni dhe tek vendet boshte tek teksti: Helena, Hektori, Herkuli dhe fjala Herta.
Pse janë shkruar me shkronjën H të madhe të shtypit? Sepse janë emra njerëzish. Le të plotësojmë me H-n të vogël të shtypit dhe na formojnë fjalët hekur, hark, hënë dhe fjala helik. Sot tek pjesa e gramatikës, ne do të ushtrohemi të bëjmë pyetje pra me fjalën ku. Ku jeton ti? Unë jetoj në Tetov. Ku jetojnë ata ato? Ata ato jetojnë në Ulqin. Të ushtrohemi edhe ne tek libri duke bërë pyetje përgjigje pra me këtë fjalën ku dhe të formojmë dialog të thjeshtë. Ku jeton ti? Unë jetoj në Rom. Ku jetoni ju? Ne jetojmë në Vjen. Ku jetojnë ata? Ata jetojnë në Prishtinë. Ata jetojnë në Shkodër. Ku jetojnë ato? Ato jetojnë në Athinë. Kështu mund të japim shembuj të ndryshëm. Tek ushtrimi 3, çfarë shohim? Shohim një helik, është një fjalë që fillon me shkronjën H, dhe në krahët e helikës kemi fjalë, na ndihmojnë edhe figurat poshtë për të plotësuar e të kuptuar, për të marrë kuptimin, duke plotësuar shkronjën H, na formohen fjalët hëna, krehuri, lahuta, harabeli, hekuri dhe fjala harku. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen vjershëm për helikopterin. Hej, helikopteri, helikopteri, helikopteri po fluturon, helikopteri ka një helik hekuri, helika po rrotullohet. Ju mund të dëgjoni, disa herë ta mësoni, përmendësh vjershëm për helikopterin, gjithashtu të gjeni dhe të rrethoni pra tek vjersha fjalët të cilat kanë shkronjën H. Kujdes në shqiptimin e shkronjës H, sepse nuk dëgjohet dhe kështu që mund të bëjmë dhe gabim ku shkruajmë fjalë të cilat kanë shkronjën H. Mësuam fjalë, të lexojmë fjalë që kanë shkronjën H, të shqiptojmë drejt. Mësuam dhe shumë fjalë të tjera të cilat fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën H. Emrat e njerëzve me shkronjë të madhe, me H të madhe të shtypit. Gjithashtu ushtruam që të bëjmë pyetje me këtë fjalën ku. Të bëjmë dhe ne dialog të thjesht pyetje përgjigje dhe në fund vjershën të mësoni për helikopterin. Miru takofshim në mësimin e ardhshëm.